Çfarë është neveria ndaj mishit dhe pse e përjetojmë? A keni parë ndonjëherë foto mishi dhe keni gjetur veten gati të neveritur nga ideja për ta konsumuar atë? Për vegetarianët, kjo ndjenjë është e pritshme nëse e lidhim edhe me zgjedhjen e tyre për ta shmangur mishin fare, por një studim i ri i drejtuar nga Universiteti Ester ka zbuluar se edhe mishngrënësit përjetojnë reagime të ngjashme. Si pjesë e studimit u morën më shumë se 700 njerëz, mes të cilve vegetarian, mishngrënës dhe feksitarian, ata që përpiqen të hanë më pak mish. Të tre grupeve ju treguan fotografi të pjatave të mishit që hajnë zakonisht në mbretërinë e bashkuar të tilla si mish, pule dhe proshut. Ata që hanë mish vlerësuan imazhet e mishit rreth 2 herë, më të neveritshme se fotografitë e ushqimeve të tjera të tilla si buka, patatinat dhe orizi. Pavarësisht këtyre reagimeve, njerëzit hanë vazhdimisht mish dhe për këtë, studiuesja Eliza Becker thotë se zakonet, familia dhe tradita kulturore luajnë rol kyç. Por si mund të ndikoj ky studim tek njerëzit që të ulin koston e mishit? Pas studimit, Becker tha se vetëm vullneti mund të mos jetë i mjaftueshëm për ata që duan të heqin dorë nga konsumimi i mishit, teksa solli në vëmendje se neveria që mund të ndjejnë mishngrënësit lindë sepse konsumimi i mishit të prishur mund të jetë shumë e rrezikshme se konsumimi një perime të prishur. Nëse i referohemi kësaj neverie, mishngrënësit mund të jenë në gjendje të heqin dorë nga konsumimi tepërt i mishit. Por cila është e ardhmja e mishit? Për shkak të popularitetit të fushatave të tilla si Veganuar, si dhe zgjerimit të opsioneve vegane në supermarkete në gjithë Europën, konsumimi mishit dhe qumshtit sa vjen dhe po zvoglohet. Kote fundit studimet gjithashtu kanë parashikuar që alternativat me bazë bimore do të tejkalojnë produktet e mishit me një rënje të konsumit të mishit në vitin 2035 pasi mishi dhe produktet me bazë bimore do të arrijnë një barazim në çmim dhe popularitet. Duket se një fund i ngrënjes së mishit ose të paktën ulje e konsumimit aktual do të jetë një trend i qëndrueshëm i ushqimit në vitet e ardhshme.